Bashkimi Demokratik për Integrim insiston në parimin fituesi me fituesin dhe kërkon i njëjti të zbatohet edhe pas zgjedhjeve të 12 prillit. Kështu deklaroi nënkryetari i BDI-s Izet Mexhiti në emisionin Klik Plus. Mexhiti është i bindur se BDI do të jetë fitues në bllokun shqiptar dhe se do të jenë pjesë e qeverisë. Fituesi me fituesin ne kemi imponu për shkak se PDSH-ja e atëhershme, ku ka qenë edhe zgjatin Cela, si humbës u fut në qeverinë me Vomërod dhe Pomanejnë. Dhe ne imponum për 15 muaj atë që ja tha dhe Zoti Ahmeti, e më poshtëm këtë qeveri, dhe më thëmë, pa legitimitet shqiptarve. Pyetëm liderin social-demokrat Zoran Zaev, se nëse arri numrin e mjaftueshëm të votave për të formuar qeveri dhe pa një parti tjetër shqiptare, ato të bënte një gjë të tillë. Ai tha se jo, sipas Zaevit për të pasur stabilitet, koalicioni duhet të përbët edhe nga një parti tjetër shqiptare. Logično je, dhe ka po dva osnovi, treba da se bara partner. Duri iso bezbedena koalicija. Nije ne vikame, dajte ni 61 da ne zavisime od nikoj. Nije treba da zavisime od sekoj. Da zavisime duri od jednata opozicije. Zašto? Dari toa što je demokratija. Pri vakve okolnosti, logično je da i vtorata pogolemina zajednica, albanskata zajednica, bide dominantno vidljivo zastapena vo parlamentu. Значи барем со повеќе од десетина, 12, 13 пратеници, имајќи во предвид дека во корпус се обезбедуваат повеќе од 23. Кур упиет се нëse до то винит на ситуација до то згиднит мез БДИС дhe коалиционит Алианца për Шqiptарët dhe Alternativa, Заев та се qytetarët kanë treguar se duan parti të reformuara. Рековме дека опциите на изборот ке бидат секогаш согласно вредности и принципи. Граѓаните очекуваат партиите да се менува, да се подобрува. И затоа многу честно зборувам за работи кои што се проблематични во општеството. Како што ни ги замерувале на нас, од Социјалдемократскиот сојуз, и сме давале одговори, и сме правеле се да ги коригираме работите. Сме знале да се вратиме чекор назад, да проектираме вредности. Така очекуваме од партнерите во коалицијата и од идни коалиции кои што би ги направиле. Не може да дозволиме да во градби кој каде сака во Охрид. Не може на матка кој како сака да гради. Partia në koalicion me LSDM-n Lëvizja Besa tashmë është deklaruar se ata janë që të formohet koalicion pas zgjedhor me koalicionin Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa, pasi siç tha nënkryetari Kastriot Rexhepi, oponenti i tyre është vetëm BDI. Normalisht edhe paraprakisht thash që oponenti jonë është BDI, ne duam të sillim ndryshim dhe në këtë drejtim po e shoh edhe koalicionin e Aleancës si një opcion e cila mundohet të sjellë ndryshimin. Parimi fitues me fituesin parashet që qeveria të formohet pas partisë fituese në bllokun Maqedonas dhe partisë fituese në bllokun shqiptar. Ky parim u shkel në zgjedhjet e fundit parlamentare, pasi BDI nuk arriti marrëveshje për formimin e qeverisë me VMRO dhe PMN-n dhe bashkëqeverisje me LSDM-n për 3 vjet e gjysëm. Se duhet të vlej parimi fitues me fituesin janë shprehur edhe nga koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa.